Me vitin 2020, ata që i kanë fakultet, nuk do kënë mundësi më lejmru në popull se janë të shkolluar. Kush e ka fakultetin. Nuk do kënë mundësi më lejmru se janë të shkolluar. Pse? Pse njëri i ka 100 kamiona gurë në borë, a i qëtëri i ka 100 kamiona gurë në borë, ki s'ka drejta më lejmru ati se kam shumë gurë. Sëpse ava i ka 100 kamiona gurë në borë. Pra, njeri do t'i ketë tregje me fakultet, edhe i gjetri do t'i ketë tregje, edhe i gjetri tregje, edhe i tre qika, edhe i katër qika. Kështu do t'jetë, kur kush do t'i ndrojë se unë jam i shkollu me kam fakultetit, sepse kejt do t'a ketë. Do t'jenë pak më nërë, magistrat, doktorat, ma vorë, do t'balësin e gjithë. Edhe pak më vorë, do t'balësin e gjithë. 10 milion e gjiptas, përrujnë në për restoranë në Irak, të gjithë me fakultet, garsona. 10 milion e gjisëm e gjiptas, në Saudi i fshin rrugët me fakultet. 5 milion taksista i ka qiteti Kairo, në duhet të shofin botën pak malash, apo ndohë. 5 milion taksista vaj njerën në Kairo, në qitetë mrenda, 10 milion e gjysëm njerën me fakultet. Pse ata si apër mësim shkollat mesme? Si apër mësim? Sepse njerën universitet, 960.000 studenta. Njeni, universiteti qënë kam dojnë prea ti me shokët e mi. 960.000 studenta. Universiteti Kairo, 550.000 studenta. Në atë qitetë. Universiteti Ajni Shems, 375.000 studenta. Universiteti Kairo, Gjamara Bekije, 50.000 studenta. Universitetet Vistat, 100.000 studenta. Problem, dim rrug lafdro se je i shkollu.